Sulevard, me papial, gjysh i muja, dhe gjysh i asania, biro e njëri të letë partesin, e fami një mrama i sot i shpis, prada me heri, ka, gjysh i muja dhe gjysh i asania, biro e një sot i shpis, në shënjeri për të gjithë, me heri, njëri për e në partesin, e fami një mrama i sot i shpis. Nuk mund të besojmë sa shpejt kalojnë vitet dhe erdhi koha që ti të kohë.